Kështu që kush do lindi këtu? 60 vjeçarët, 80 vjeçarët. Këtu ne edhe po të kurremi, do të thënë popullsia jon është ndër popullatat më të plakura, fatkeqësisht. Do të thonë këtu neve po lem moshën e tretë, për më tepër që po e lem vetëm. Dhe është një dhimbje mbi dhimbje. Do të thonë, përveç popullimit, kemi edhe faktin se është edhe braktisja. Kush merret me moshën e tretë? Këtu nuk kemi as struktura për moshën e tretë. Këtu nuk ka asgjë. Do të thonë, neve kur ishin zgjedhjet para disa muajve, ato sanitarë që i rrafin pleqt. Është një tmerr i vërtet. Janë krime. Po jo, nuk çuditem, duke qenë se baza antishqiptare këtu ka mbi 80 vjet që ushqehet, kështu që mua nuk më çudit fakti që kemi edhe sanitare që rrahin pleqsh, sepse edhe jeta e sanitareve është e tillë që shkon një, drejt asaj. Tani bëni është batut makabër. Të paktën këtu ka një tmerr, nuk rrafin vetëm pleqsh, rrafin kushun. Rrafin edhe shërin. Kushun del përpara, rrafin gjithësoj. Të paktën janë barabartë, i rrafin gjithësoj dhe kjo është lajmi i mirë. Për të përkthyer pak te zoti Morina, nëse më lejon Keta. Çështja është patjetër. Të bëjmë ca krahasime se zoti Morina, ne jemi në ethet e censusit dhe fatkeqësisht çdo burim rreth anor na thotë që kemi ngelur po aq banor sa ka Kosova. Thashë se harruam dhe këtë fakt dhe krahasim të tmerrshëm. Aq banor, Shqipëria ka aq banor sa ka Kosova edhe pse ka qenë zakonisht 2-3 fish. Çfarë ndodh me popullsinë e Rahovecit në këto kohë, veçanërisht nga 1 janari 2024-s ku ju keni edhe të drejtën e lëvizjes? Po, edhe ne jemi të shqetësuar nga trendi i ikjes posaçërisht pas liberalizimit të vizave. Ashtu si që dhe ju, edhe ne këtë vit planifikojmë të bëjmë regjistrimin e popullsisë. Si pas regjistrimit të popullsisë në vitin 2011, komuna Rahovecit ka 56.208 qytetarë. Ne shpresojmë shumë që të arruem këtë numër, por jemi të shqetësuar me trendin e ikjes dhe natyrisht nuk mund të shpëtojmë edhe rënjes së popullsisë në komunën e Rahovecit, por jo vetëm, nga se trendi i ikjes është në gjithë Republikën e Kosovës, jo vetëm në komunën e Rahovecit. Është një fakt shqetësues dhe po ndikon gjithsesi edhe në ikjen e numrit të nxënësve. Është për të shqetësuar. E me gjitha të kam përshtypjen, ju i keni paraprirë, zoti Morina, pikërisht këti fenomeni që mund të ndodhë, mund të prek Kosovën. Keni ndoshta politikë?